me informuar atë që kam unë. Në atë kohë, kur është bërë kjo bisedë, ai person ka qenë në ndjekje i akuzuar për veprime kriminale, që nuk ka bisedu suni akusari me atë personin, po ka bisedu kryeministri vendit me atë person. Tash, e para, se cili është i lirë të komunikoj me këdo. Por, ky komunikim ka ndodhë në kohën kur personin e fjalë ka qenë në listë të zezë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka qenë i përndjekur edhe nga organet e rendit të Kosovës, me informatet që kam unë. Në atë kohë, kur është bërë kjo bisedë, ai person ka qenë në ndjekje i akuzuar për veprime kriminale. Nga ky këndvështrim, komunikimi i tillë që ndodhë është problematik, sepse kryetari e grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje nuk ka bisedu vetëm si qytetar e vendit, nuk ka bisedu as në emër të vetë personal, ka bisedu në emër të kryetarit të subjektit të politik, grupin parlamentar të cilit ajo e udhëheq. Pra, në këtë mes duhet kuptohet qartë që nuk ka bisedu suni akusari me atë personin, po ka bisedu kryeministri vendit me atë person, edhe rrjedhimisht me shefin atij personi në Beograd, kështu besoj duhet pa kjo punë. Po, ju, zotërioti, vazhdimësi e kam po pra e përmendni që pën propagandë qeveria për tema të ndryshme, por të dëshërhet adia në rase të të publikoheshin, për shembull, bisedat të ndonjë deputetit të opozitës me Radu Isisin, cili më ndoni se dhe të ishte reagimi i Lëvizjes Vendosje në këtë rast, përshka këse kemi po reagime mjaft të ashpra të tyre në të kaluarën, kur ka pasur çfarë do bashkullimi të qeverisë me listën serbe. A para më ndoni që dhe të ishte reagimi i tyre? Unë jam i bindun që reagimi i tyre do ishte ekstrem, shumë ekstrem, se sa reagimi i opozitës se sot më dhe këto e kanë përvullet në të kaluarën, kur kanë qenë në opozitë, mjetët që këta i kanë përdorur për të shprehur pakënaqësitë e tyre, për të bërë opozitën e tyre, kanë qenë në plot raste jo kushtetuese dhe jo demokratike.